E vërteta është kjo. Siç është e vërteta që shifrat në kohën tuaj janë pa krahasim fare. Edhe të varfris. Edhe të varfris. Edhe të armbajtjeve pa leje në stadium. Me që po flet një armbajtës pa leje që i gjunte arbitrave me revolë. Edhe vjen këtu flet për varfrinë.